Në zbatim të planit të masave të hartuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit për kontrollin e territorit, parandalimin e ngjarjeve kriminale, kapjen e autorëve që mbajnë armë zjarri pa leje dhe personave në kërkim, nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Durrës në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor, u bë i mundur finalizimi i operacionit të koduar Nënkalimi, në kuadër të së cilit u arrestua në flagrancë shtetasit. AP, 46 vjeç, banues në Durrës, i dënuar më parë për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve. Shtetasi tjetër me inicialet EG, 37 vjeç, banues në Durrës. Arrestimi i tyre u bë bazuar në informacionin e siguruar në rrugë operative për implikimin e këtyre shtetasve në veprimtari kriminale të shitjes së lëndëve narkotike. Fillimisht shërbimet e policisë rreth orës 14:15 minuta në vendin e quajtur Nënkalimi i urës së Dajlanit kanë dalluar mjetin tip BMW me drejtues shtetasin me inicialet EG dhe pasager shtetasin me inicialet AP. Gjatë kontrollit në mjet në pjesën e poshtme të sediljes, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 1 kg e 630 g lënd narkotike e dyshuar si kokainë. Në momentin e ndalimit gjatë kontrollit fizik, shtetasi me inicialet EG ju gjet në brez një armë tip pistolet me 14 fishek. Ky shtetas gjatë ndalimit të mjetit nga forcat e policisë ka goditur automjetin e agentëve të policisë të posaçme operacionale me automjetin e tij dhe gjatë arrestimit ka tentuar të nxjerrë nga brezi armën e zjarrit. Në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës vijon puna për kapjen e personave të tjerë të përfshirë në veprimtari kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor për veprat penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve dhe armbajtje pa leje.